Jo, tashmë koridorët e komunikimit të akuzave politike, do të thënë, është normale që të ketë, gjithmonë e zavrojnë përfundimisht sistemin e drejtësisë. Dhe kjo është një standard që ne duhet ta kishim, dhe duhet ta vendosim dhe ta e zavrojnë përfundimisht. Pra me në fjallë, çdo akuz, çfarë do lloj që të jetë, do t'i vjerë të kapak në sistemin e drejtësisë. Në këtë kuadër, ne kemi gati një muaj e ca që pëndeshemi me një akuzë e cila praktikisht ka patur efekte politike, dhe do të thënë që nuk është akuzë e karakterit ligjor, po është karakter politika e që është bërë, për implikim të Olsi Ramës një proces që është laboratori i kokainës në Zibrak. Gjithmonë ambienti jonë është futur në këtë kakofoninë e akuzave politike, të cilat përgjithsisht mbushin opinionin publik, dhe pas një periudhe kohë, mbasi amplifikohen në mënyrë intensive nga ne politikës, bëhen dhe fakt dhe pranohen si të tilla nga opinioni, përsa kohë që pale akuzuar nuk reagon. Kështu që reagimi i është legjitim, është drejtë e ti të mbroj vetën, dhe mekanizmi vetën për të mbroj të vetën është një institucion i cili është i autorizuar për të bërë hetim zyrtar, dhe pasaj në mënyrë zyrtare të janë përgjigje çdo lloj akuzave politike. Ajo që e futi përsëri në debat çështjen në marrëdhënie me Olsi Ramën është fakti që Olsi Rama kallëzoi në SPAK për kallëzim të rem, po jo për shpithje, po për kallëzim të rem. Dhe ka ndryshim të shpithjes dhe kallëzimit të rem, sepse shpithja është një akt që kryhet me eter dhe që është akuza politike e bërë, nuk është marrë me këtë Olsi Rama, po është marrë me faktin që gjithë media asaj kohe, së bashku me Gazbardin, flisnin për një kallëzim të bërë nga anë e Gazbardit në SPAK, pra në prokurinë e posaçme. Pra i fliste në mënyrë demagogjike për kallëzim. Për vërteta ishte që nuk ishte kallëzim, por ishte tanë ligjor si mund pranohet një gjë e tillë, por që ishte nxitje për fillim hetimi. Nuk e njoftë në plan ligjor këtë lloj kategorie juridike, por gjithsesi SPAK-u me të drejtë u përgjigje që nuk është e vërtetë që ka kallëzim të rem, por ka thjesht vetëm një letër ku kërkohet që prokuria të rihap një çështje ku të hetoj në mënyrë posaçme për akuzën e tij që është implikuar në Olsi Rama. Më tej procesi vazhdoi dhe to sot jepet informacioni që Olsi Rama ka i kallëzim tjetër në prokurori, sepse Gazbardi në përmjet medjave ti dhe pastaj të amplifikuar në përmjet politikës, ka folur për riçelje të hetimit nga anë e prokurorisë, pra riçelje të Zibrakës që atërë, gjë që nuk rezulton nga jo që është e vërtet. Qëfar është e vërteta në këtë rasë? Thiemi ligjëri, sepse, qiko, ne qëto vajti në SPAK gjithmonë dhe interpretojnë, hëngri, kjo e futun, do të terrorizojnë, do të kastrojnë. Po nuk është ashtu. Në SPAK, gjdo qytetarë Republikës Shqipërisë mund paraqit kërkesat nga më çuditshmet, dhe që nuk është edhe normale, po gjithsesi po e pranojmë nga më çuditshmet, dhe pasaj SPAK-u mbajnë qëndrim ndaj llojit shkresës. Në këtë kuadër, doli, dhe që ka bërë tani, Gazbardi ka paraqitur që ka dokumenta, ta kuptojmë një, mbi implikimin e Olsi Ramës. Dhe këto dokumenta mund t'i paraqit vetë në SPAK. Ok, ka në SPAK-u. Atere, me qënë se ti e një person, i cili ke deklaruar që ke informacion dhe ke dokumenta, SPAK-u me të drejtë e të rejtë dhe i thot tani cili në organin i cili e për këtë atimin në një zyrtarën. Dhe për këtë arsye e ka thëritur Gazbardin për të shpën dokumentat mbi atë denoncim që a i ka bërë. Pavarësisht është bërë kallëzim apo nuk është bërë, nuk është bërë kallëzim, po publikisht Gazbardi ka thënë që po, unë disponoj këto dokumenta, dhe Gazbardi po thirret në SPAK për depozitimin e këtyre dokumentave, dhe pastaj mbasi, këto dokumenta vlerësohen nga ana e SPAK-ut që përbëjnë vërtet prova për të rifilluar çështjen, pra shihemi me kujdes, për të rifilluar çështjen, nga ky moment procesi futet në një vendimarrje të SPAK-ut për të rifilluar çështjen. Pa u bërë të gjitha këto, çfarë ka ndodhur tani? Ka ndodhur sepse duhet sqaruar
Gazbardi dhe media e tij, pra edhe media e rithemelimit, kanë dalë ka thënë që prokuroria ka filluar çështjen. Kjo në vetvete, pra ky lloj deklarimi është një vepër penale se është dezinformim. Dezinformim. Dhe në këtë kuadër, në mbrojtje politike, tani duhet të them, por edhe mbrojtje ligjore, Olsi Rama me të drejtë drejtohet prokurisë, që prokuroria tani, se nuk është çështje më tepër vepër penale, por është duhet të kultura që duhet vendosur mbase. Atëre deklarimi i parë ose kallëzimi i parë Olsi Ramës vërtetoi që nuk ka kallëzim. Pra prokuroria me përgjigjen e vet vërtetoi që nuk ka kallëzim. Ky kallëzimi i bër sot natyrisht do marr një përgjigje tjetër që do të thotë nuk ka rifillim të çështjes. Pra të dy çështjet që ngriti Gazbardi, që fillimisht tha me median e vet që ka filluar çështja që ka bër kallëzim në prokurori nuk ekzistonte. Kjo e dyta që prokuroria ka rifilluar çështjen nëpërmjet të kallëzimit do marr përgjigje që nuk ka rifilluar. E vërteta është që Gazbardi po thëritet në SPAK dhe është caktuar data. Po është caktuar. Thjesht që provat që ai i ka ekspozuar publik, duke thënë që unë kam provat që vërtetojnë implikimin e Olsi Ramës, ti paraqis dhe pastaj mbasi ai ti paraqis të rifilloj ose jo. Kështu që është absolutisht legjitime. Tani jemi në politikë që Olsi Rama bën një veprim ligjor në SPAK, ku SPAK-u i kthen një përgjigje përsëri ligjore dhe kjo përgjigje ligjore thotë që SPAK-u në SPAK as nuk ka kallëzim, as SPAK-u nuk ka rifilluar çështjen, se nuk ka arsye pse ta rifilloi. Duhet një indicie që ta rifilloi. Dhe indicie janë këto deklarimet e Gazbardit. Ju keni vite që ndiqni politikën, keni qenë dhe keni pasur dhe rol tuaj gjatë jetës politike, por dhe gjatë në opinionin publik. A duhet marri fund kultura për shkak se shpeshherë këtu denoncimet apo akuzat bëhen pa prova dhe bëhet vetëm për atë tymnajën politike dhe më pas harrohen pa hiç gjë? Ne shikojmë që gjatë gjithë 30 viteve të patën kemi parë politikanë që kanë bërë akuza monstruoze gati-gati dhe lidhje me krimin dhe më pas i kemi parë të përqafuar. A duhet ketë një kulturë të re politike dhe a duhet që gjukata të japi vendime për të pasur kujdes dhe politikanën në deklaratat që ata bëjnë, apo dhe akuzat? Atëre, ka patur do të ketë akuzat të reme, ka patur do të ketë, dhe politika përgjithsisht operon në kuadër të lirisë të medias dhe media operon me këto skema, në kuadër të lirisë të medias, të cilat falë mungesës të instrumentave, qoftë etikës, që duhet ta bëj gjithë trupa e gazetarëve, duhet të ketë një komitet të saj ose një sipërmarrje të saj që është sipërmarrje ose komiteti etikës, i cili brenda vetvetes rregullon marrëdhëniet e komunikimit dhe të etikës, duke mos lejuar përdorimin e informacione të rrem ose përdorimin e informacione dezinformuese. Ju e dini mjaft mirë që sot YouTube-i ose Facebook-u ose institucione që janë shumë të fuqishme në botë kanë brenda vetes institucione të censurës që pengojnë informacione të rreme.